Fritet për të pak në 250 subjekte që janë gati për të nënshtruar këti operacioni. Si do të funksionoj dhe a ka nisur, kur, si janë afatet kohore? Në fakt të juli që ditën e sotme, operacioni Forca e Ligjit ka nisur verifikime dhe ka mbledhur informacione nga 12 drejtorit vendore të policisë për të gjithë ata persona që dyshohet se e kanë dhënë pasurinë e tyre në bazë të aktiviteteve të ndryshme kriminale dhe aktiviteteve të paligjshme. Tashmë kanë nisur verifikimet ku me kryesorit të paktën sipas burimeve nga operacioni Forca e Ligjit, i pari që do t'i nënshtrohet kësaj force le të themi do të jetë Altin Hajri për shkak të pasurisë së tij. Altin Hajri është një nga personat të cilët akuzohet dhe dyshohet se është përfshirë në pengmarrjen e 49 vjeçarit Jan Prenga më 17 janar në Kamës dhe për këtë arsye, duke qenë se pasuria e tij të paktën sipas policisë është ngritur mbi bazën një aktiviteti kriminal, ai do të hetohet dhe më pas do të kalojë të gjithë pjesët e tyre dosjeve dhe të gjithë personat të cilët do të jenë në hetim dhe objektet të cilat dyshohen se janë mbi bazën aktivitetit kriminal, do të kalojnë pastaj në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për hetimet të mëtejshme dhe vënjen përpara përgjegjësisë të gjithë personave përgjegjës. Gjithashtu, këto pasuri, pasi të paktën nëse vërtetohen se kanë ardhur si pasojë aktivitetit kriminal, atyre do të konfiskohen dhe do të kalojnë në pronësi të shtetit. Po, Glidona, ndërkohë që një nga gjyshet që pritet me shumë vëmendje është ai për dosjen 339, Avdylajt janë kryesisht të përfshirë në të, në fakt janë të akuzuar për pjesën e trafikut të drogës. Kjo është pjesa për cilin gjykohen. Pse shtyr seanca ditën e sotme? Në fakt, ditën e sotme, kur pritej që të zhvillohej seanca paraprake në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, kjo seancë u shty për shkak se nuk ishte bërë njoftimi i të gjithë personave në hetim, avokatëve të tyre, por gjithashtu edhe avokatët të tjerë, të cilët ishin të pranishëm në seancë, ka kërkuar kohë që të njihen me aktet e hetimit nga ana e prokurorisë së posaçme. Në fakt, në kërkesën e tyre, një kërkesë e cila për pjesën e trafikut të lëndëve narkotike, do të pritej që në sakt të kalojë në gjykatë të paktën si pas kërkesës së SPAK-ut, ku ata kërkojnë që kjo çështje të kalojë në gjyq me 25 persona të cilët janë të pandehur pikërisht për pjesën e trafikut të lëndëve narkotike, ku emrat janë emrat kryesorë ata që spikasin, ku janë të përfshira Strit Avdyli, Altin Avdyli, Jasin Avdyli, Xhevi Ndoka e persona të tjerë të cilët akuzohen për trafikim të lëndëve narkotike, kryeve prave penale nga organizata kriminale dhe nga grupi i strukturuar kriminal, Gjithashtu edhe gjitha këto vepra penale të paktën sipas SPAK-ut janë të kryer në bashkëpunim nga këta persona, por ka edhe persona të tjerë të cilët akuzohen edhe për shpërdorim detyre, siç ishin rastet e policëve të cilët dyshohet se kanë ndihmuar pikërisht këta persona në trafikimin e lëndëve narkotike. Ndërkohë që Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion në kërkesën e saj drejtuar gjykatës është shprehur se ka mbledhur të gjitha provat e nevojshme pikërisht për të faktuar këto lloj akuzash mbi këta persona, duke qenë ata i kanë përgjuar për disa vite me radhë. Avdylaj, gjithashtu dhe dosja e famshme 339, është një nga dosjet më të bujshme dhe një nga dosjet e cila ka numrin më të lartë të personave të arrestuar dhe një sër veprash kriminale, por duhet theksuar që kjo dosje është ndarë në disa pjesë, është coptuar në fraksionet të ndryshme dhe dhe në këto momente që ne flasim jam të paktën 8 fraksione për të cilet e ka ndarë Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion. Pjesa më e rëndësishme të paktën janë pjesa e trafikut të lëndëve narkotike, ku pritet që gjykata do të vendosë në seancën e 13 shkurtit se çfarë do të bëjmë me këtë çështje. Do ta kalojnë në gjykim, do ta kthejnë për jetim apo do të pushohen akuzat. Okay. Në fakt, të gjitha gjasat janë që kjo çështje të kalojë për gjykim, duke qenë se edhe pjesët e tjera të këtyre dosjeve kanë kaluar për gjykim, ndërkohë që në këto momente vijon të jetë në hetim vetëm pjesa e shitjes së votave.